Ditët e gushtit dhe sidomos ato në funjavë po popullojnë me pushues plazhet e bregdetit të Lezhës. Rana Hedhun, Shëngjini, Kune Vajini dhe Talja janë plazhet e frekuentuara, si nga pushuesit vendas dhe ata që vinë nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Ata ndjehen si në shtëpinë e tyre dhe mbeten të kënaqur për kushtet e krijuara dhe gjithçfarë u afron Bashkia Lezhës dhe operatorët turistik të bregdetit. Ne vim nga Shkupje, quhem Xhelil Ismaili. Jemi të kënaqur, vi për herë të parë këtu me familje, edhe me të vërtet plazhet e Shëngjinit janë të mrekullueshme, po një ashtu edhe uji është i kristalizuar, është i paqët edhe është i pastër. Mendoj që edhe vitin e ardhshëm do të planifikojmë që të vimi po këtu me familje, po me familje pak më të gjerë. Vim bek nga Kosova, komune e Prizrenit për Zhurit. Ju jam këtu i lumtën që vim mas pare që është vendi i sigurt. Vitë që 10 vjetë që vinë që të hotelin, jam i sigurt, plazha është e mirë, njerëz janë të mirë, kretë përgjësi është mirë. Vinë nga qyteti Lipjanët të Kosovës, ka 50 që janë vendosën në Shëngjën. Në të kaluarën kam vizituar plazhët të ndryshme të Shqipërisë, hera parë është këtu. Jam i kënaqur do thot me çdo shërbimet që i ofron hoteli, duke përfshirë ushqimin, banimin dhe gjitha çështjet tjera. Pastaj këtu plazhi është i bukur, rëra është e pastër, shërbimet janë gjitha nivel. Recepcionet e resorteve turistike në Shëngjin flasin për një rritje të numrit të pushuesve, sidomos gjatë gjysmës së dytë të këtij muaji. Frekuentimi ka qenë i vazhdueshëm, duke theksuar më shumë muaj ngusht që ka pasur prurje të shumta, jemi të prenotuar pothuajse të gjithë, sidomos dyjavorshin e fundit të këtij muaji, ka pasur një fluks vizitorësh si Kosova, Maqedonia, domethënë trevat kufitare, gjithashtu edhe nga të ardhur nga diaspora, nga emigrantët tonë që jetojnë në diaspor. Jemi nga qyteti Klinis, kena artur në pushime, zakonisht vina në qytë hotel, edhe ajo që na bën pushtypje dhe që vina këto, është mirësjellja e stafit, do më thonë që sillen me neve, ushqimi, pastërtia. Rera është shumë e pastër, zakonisht pastrohet për çdo natë pas të krymë plazhin. Kudo, si në mjedise publike, private, në resorte turistike, restorante, hotele, sundon rregulli higjiena, pastërtia. Gjatë muajit gusht dhe kryesisht gjatë funjavës, numri i turistëve ka qenë në rritje. Pjesa më e madhe e turistëve janë shqiptarë dhe shqiptarë të Kosovës, gjithashtu ka patur një numër të konsiderueshëm të turistëve nga vendet e Evropës perëndimore. Ndërkohë, në gjithë vijën bregdetare të plazheve të bregdetit të Lezhës janë ngritur dhe funksionojnë pika vrojtimi. Vrojtuesit e trajnuar vërkojnë non-stop si përfaqit ojore që kanë në ruajtje me synim për të parandaluar çdo të papritur që ka të bëjë me jetën e pushuesve. Me masat e marra nga bashkia dhe operatorët turistik, Shëngjini dhe plazhet e bregdetit të Lezhës mbeten sërish të frekuentuara dhe ndjojnë të presin e përsjellin pushues vendas dhe shumë të tjerë që vijnë nga Kosova, Maqedonia e Veriut dhe diaspora.